Zoti Lame Pondiqja, debatet që po zhvillohen në Kosovë me që janë zgjedhjet dhe shpreha që mbrëm në tërhoqi dhe menin është kush është më rëndësishme, digniteti apo jeta? Politikanë të lartë po akuzoheshin mbrëm nga analistët në Kosovë të pse kishin braktisur Kosovë në 99-ën kur mund të vriteshin, në fakt vrasja aty nuk u ndihmon të kosovarët, me argumentin kush është më rëndësishëm, digniteti apo jeta? Për këtë gjë. Jo, kompetencë nuk kanë nevojë për hero, një kështu që vetë vrarë duhen. Artan Lame është i njohur në Shqipëri për aktivitetin si mbrojtës i monumenteve të kulturës. Unë po e pyes ndryshe. Kush ishte më i rëndësishëm ditën e shembës së teatrit, digniteti apo drejtori i AKSH-s? A nuk mund të jetë ndryshe Artan Lame për këtë shkoh? Për këtë gjë. Po. Unë jam i prerë digniteti dhe monumenti shumë i rëndësishëm se një drejtor. Atëherë, para njerë nuk në këshirë vë në situatën digitetin apo jetën. A mund të vendos e vetë? Do ishte në duket pak e madhe. Por së unë po e vendos digitet apo drejtore? Një minut, po të themi gjithë tjetër. Jo në vetëm qeverinë e Edi Ramës, por as apo të djetë të Sali Berishës. Po e keni pamë, sa herë shikoni këtë pamë, qëfar me ndojnë për Artan Lamen? Apo, ja të ta themë. Atëherë, jo në vetëm qeverinë e Edi Ramës, apo të Sali Berishës, apo të Fatos Nanës, apo të kujdo tjetër, që është mëse normale që kur i shef në televizor, janë është një kryeministër dhe 15 ministra në unitet. Sepse publiku duhet shofi që këtu ne merremi vesh dhe ajo që i shfaqet publiku është pjesa që ne merremi vesh. Dhe ju nuk e dini se çfarë debatesh bëhen mbrapa. Në rregull? Pra, ku ministra debatojnë me njëri tjetrin, ku ministra debatojnë me kryeministrin, nuk është do i çuditë që po debatojnë me qeverinë e Edi Ramës, me gjithë qeveritë shumë dhotë. Ku unë vetë kam luksin për shkak të luksin në Thojza deri diku, sepse ka pasur dhe koston e vetë, se nuk është pak, po kam luksin dhe kam paguar dhe koston për këtë, që të bëj debate edhe ndoshta më të forta me kryeministrin për çështjet e caktuara, që kanë bërë, po deshe edhe që kanë bërë me trashëgiminë, ai ka pikpamjen e vet, un kam pikpamjen time. Edhe për çështjet që kanë të bëjnë me punën, ai ka pikpamjen e vet, un kam pikpamjen time. Kemi debatuar, është rënë në një të mesme në çështjet që kanë të bëjnë me punën time. Është rënë në një të mesme dhe ajo që është shfaqur pastaj është shfaqur unitare në çështjet e trashëgimisë, aty ku un ka dëgjuar ka fituar fjala e tij, aty ku nuk ka dëgjuar ka fituar prap fjala e tij, sepse ajo është fusha që nuk është më imja. Pra, juve nuk e dini debate... Nuk po ju akuzoj se keni pas mundësi vendimarrje... Një sekund, jo, këtë po themur. Pa, s'ka masiv mundësi vendimarrje se në atë fush, por kjo nuk më ka penguar mua dhe këdo tjetër të debatoj me të, për të thënë mendimin, përsa kohë unë ka marë, nuk jam unë ngarkuar me atë punë. Në qoftë se do isha unë ngarkuar me atë punë, dhe do mendoja që nuk duhet shëmbur teatri, pra nuk është ky mendimi im. Unë po them sikur të isha në atë punë dhe sikur të mendoja që do duhet shëmbur teatri, do kisha dhënë dorëheqjen.